Pas pushimeve gati 12 ore, Akademia e Futbolit pran klubit futbolistik Gostivari ka filluar me përgatitjet intensive për sezonin e ri 2024-2025. Fondi talenteve të reja të futbolit në Gostivar është mjaft i madh dhe aktualisht në Akademi ka të regjistruar fëmijë nga grup moshët e lindura në vitin 2006 deri në vitin 2018. Me një pjesë të tyre synimet janë gjitja në Super League për moshët e reja, ndërsa me një pjesë arritja e sukseseve sikurse viteve të kaluara në ligën rajonale. Risi si vjet pranë akademisë është bashkangjitja e fëmijëve edhe nga qytetet tjera të vendit. Mesuri Jakupi, koordinatori i Akademisë së Futbollit pranë klubit futbollistik Gostivari, thekson se puna e palodhshme, sikurse viteve të kaluara, edhe si vjet pritet të sjellë rezultate të mira, pasi thot ai, edhe fëmijët kanë interesim dhe talent. Prioritet si kampionatit si ose i vitit në vijim është ngjitemi në Superligën ose në ligën elitare për grup moshat të reja, aty përfshihen 4 gjenerata, dhe me thonë 19, 18, 17, edhe 16, mi të lindur 2006, 2007, 2008 dhe 2009, sezonin e kaluar kemi ngarun në ligën e dytë, edhe si vjetë të kalim në ligën e dytë, mirë po, pretendimet janë që me këta 4 gjenerata të mbledhim maksimum pik dhe në fund nga numri përgjithshëm i pikëve duhet të sigurohen dy pozitat e para, pozitat të cilat shpien në Superligë e cila më gati 10 vite i mungon klubit futbollit Gostivarit, por me shpresë, me zhvillimin e fëmijëve, me punën e trajnerëve që bëjnë, besojmë se në fund të sezonit fëmijët tanë do t'i gëzohen në gjitjes Superligë, po ashtu risi si vjet kemi filluar veç më, na janë afruar edhe fëmi nga qytetet tjera, duke filluar nga Kumanova, Tetova, Dibra, Kërçova, po ashtu kemi futbolistët cilët në kanë arthë edhe nga fshatrat e komunës të Prilepit dhe të Krushevës, kështu që ai grup nxënësish, ai grup i futbolistëve të talentuar dhe të arrisin edhe konkurencën në ekip, po me siguri edhe cilësin, po ashtu prioritet si vjet do të jetë edhe gjenerata 2010-2011, me të cilët shpresojmë se do të garojmë në regionin e Shkupit, ku fëmijët tanë do të kenë mundësi të garojnë në një konkurrencë shumë të fortë, duke filluar nga Shkëndija e Tetovës, Vardari, Rabotniçki, Shkupi, e kështu me radhë, që ju mundësojmë fëmijëve tanë zhvillim, ngritje profesionale, duke mos anashkaluar edhe gjeneratat 2012, 13, 14, 15, 16, 17, të cilët do të garojnë në ligën regionale të Pologut, ku edhe vitin e kaluar kemi garuar në këta 6 gjenerata me nga 2 ekipe, po dhe në gjithsejt numri ekipeve garuese si vjet do të jetë 18 ekipe garuese. Jakupi sqaron se regjistrimet vazhdojnë ende pranë kësaj shkolle për ata fëmijë që kanë lindur në vitin 2018 dhe se posedojnë kushte mjaft të mira dhe mbi 10 trajnerë të cilët janë të angazhuar për të gjitha grup moshat apo për afro 400 fëmijë. Fëmijët të lindur në vitin 2018 po ashtu mund të vinë, t'i bëjnë hapat e para në futboll, të njohin lojën e futbollit, të socializojnë, po ashtu ne kemi edhe një grup ta quajmë fëmijë rekreues ose të cilët në mënyrën rekreative duan të merren me futboll, ku edhe një pjesë e tyre me një punë mbas disa viteve ka fëmijë që japin progres, japin zhvillim dhe po ashtu edhe ata bashkangjiten në grupet përkatëse. Agon Lushi dhe Vegji Mexhiti nga Gostivari, Bajram Kosovrasti nga qyteti Dibrës, ishin disa nga talentët e rinj pranë Akademisë së Gostivarit, të cilët theksojnë se fal kushteve të mira dhe trajnimeve profesionale, ngjitja në elitën e futbollit vendor për grup moshët e reja nuk do të jetë e vështirë. Jam në klubin e Gostivarit afërsisht ka 10 vjet, po ky vit ka qenë më i fuqishëm. Pretendimet janë për hyrje në Superligë dhe me ndihmën e koordinatorit Mesuri Jakupi shpresoj do të arrijm qëllimin. Në Gostivar jam që 10 vjet. Pritshmëritë tona janë për Superligë. Punojmë fort, si që do të rënik në api maksimumi për vetë vetës. Kushtet janë shumë të mera. Këmë qanë në klube që e ramën kushtet si këto nuk. Këna që ti në api të nerve shumë profesionalizm ka. Vinë nga shkolla futbolistike Korapi dhe tani u regjistrova te klubi futbolistik. Gostivari sepse më la për shtipje dhe bashkë me shokët tani ushtrojma dhe mundohemi të njitemi në superiore. Kushtet janë shumë të mira këtu, më pritën shumë mirë dhe shpresoj që të ushtrojmë fort dhe të ngjitemi në superiore.
prindërit e interesuar mund t'i regjistrojnë fëmijët e tyre pranë kësaj shkolle çdo ditë pune.